Ajo që duhej të ishte një mbrëmje me miq si çdo tjetër, fatkeqësisht u shndërrua në tragjedi, pikërisht në momentin e kthimit për në shtëpi për 16 vjeçarin shqiptar në Itali, Gabriel Alibeaj. Ai kishte dalë me shokët mbrëmjen e së martës më 6 shtator, por gjithçka u kthye në një tragjedi. Teksa po ktheheshin me një tricikël, Gabrieli dhe shoku i tij Gjibrili ranë në tokë.